Një grup deputetësh ka paraqitur para pak ditësh një mocion me debat për një problem shumë delikat, kritik, i cili ndodhet veçanërisht në një moment kyç, siç është momenti i hapjes negociatave për antarësim në Bashkimin Evropian. Dhe pikërisht në këtë moment, nga kryeministri i vendit në Bruxelles, në mënyrë jo të papërgjegjshme, po me një strategji shumë të qartë për të mos ta mbështetur e penguar këtë proces, është bërë një deklarim shumë i rëndë dhe praktikisht kryeministri ka deklaruar, po e citoj ad litera, ka thënë që ndërkohë besoj që të gjithë e kanë të qartë, kjo situatë nuk mund të vazhdoj më gjatë, dhe vazhdon kryeministri, me gjitha të ne do të ndryshojmë me njëherë kurs, si që kemi thënë dhe si që kemi marë nga këshillimi kombëtar, në rast se nuk do të kaloj në fazën tjetër vendi ynë për të ullur formalisht në tryezë për negociata. Është fare qartë për këdo, kjo është thjesht vetëm një qëndrim provokativ, ndaj një situatë e cila lidhur me integrimin evropian është rënduar jo për fajt e evropianëve, sepse shpeshherë kuvendi i Shqipërisë, majoranca, kryeministri në radhë parë, ministra e tjerë, deputet, kanë folur këtu sikur janë ata për fajësues të Evropës, kanë shpjeguar ata që probleme ka Europa, i kanë dhënë mend Evropës se si do të dalë kjo Europë nga problemet e saj, sepse problemet tona ne i kemi dritë dhe pasqyrë. Ky është qëndrim, po të shikoj ashtu si që shtëm fjalë për fjalë, ky është vërtet një, po të mos ishte pra paskena tjera, do të ishte një debilitet politik, por i lidhur me strategjin shumë terët, Ballkanit hapur, dhe 1000 elementeve tjera, cilat kanë shtyrë vazhdimisht kryeministrin, për të rëguar që nuk she nga perëndimi ai, dhe s'ka arsye që të shikoj nga perëndimi, perëndimi është një pasqyrë ku realiteti i qeverisës ti del shumë shtrëmbër, pra aksi ti është nga lindja, dhe rruga e perëndimit për të kalon nga Beogradi. Sigurisht të thuash që ne do ndryshoj me njërë kurs, se këtë porosi kemi marrë nga këshillimi kombëtar, është sa antikushtetuese, antiligjore dhe provokative. Nuk është shprehje e vullnetit popullit që realizohet me mekanizmin e këshillit kombëtar të paguar, të sponsorizuar e të manipuluar në kryeministri. Populli shqiptar ka mekanizmin, ka referendumin, dhe për të ndarë se nga do shkoj Shqipëria, ajo Shqipëri që këta kanë vënë emrin, i thonë vetës rilindje, por rilindja dhe rilindja si thonë që thoshin që dielli për Shqipërinë lind nga perëndimi. Po këta, për këta lind ashtu, si që është natyrshëm, nga lindja për ta. Prapë, për të ndryshuar kursin dhe për të shprehur kundra dhe në emër të popullit, ka një mekanizëm që është referendumi. Nuk ka këshillime kombëtare. Nuk është histori patronazhistësh kjo. Dhe thënë kjo, para një momenti shumë delikat siç është qershori, e duke qenë një qëndrim i përsëritur, sigurisht i qëllimt, patjetër që kërkon një mocion me një debat gjerë për të rikonfirmuar të gjithë atyre që e monitorojnë këtë vend, po që kanë dhe autoritetin për të marrë vendime lidhur me këtë proces jetik e të patjetërsueshëm, siç është integrimi evropian dhe antarësimi në BE, patjetër një rishprehje vullneti e për të shpjeguar qartë dhe ndarë qartë me ta që të gjithë shqiptarët në këtë çështje janë të gjithë blok dhe s'kanë si dyshim, por ka një kryeministër interesa të cilit nuk shkojnë dhe nuk ka përçkuar kur nga perëndimi. Sepse është një kryeministër që çanë lanë e mallëngjehet kur Bashkimi Evropian bën procedura për të ndihmuar për ndërtimin dhe organizon konferenca ku do me thënë grumbullohen deri ke 1.2 miliard euro, nërsa të nesimin i tregohet mundzat përëndimit, kryeministri i këti vëndit math, si Shqipëria,
të fuqishëm që prinë Europën si Shqipëria. Kompleksi fanarit ndryshus, që jemi ne që jemi mund Europës, që japim kuptoj që duhet ndryshoj ajo, si duhet përmirësohet, si duhet demokratizohet. Thash dhe njërë tjetër, në pamjet parë, do të ishin imbecilitet politik. Po nuk janë tila. Janë me një qëllim dhe një strategji të përcaktuar mirë. Është e çuditshme se si majoranca nuk e do këtë mocion dhe si e kundërshton. Sepse një mocion i cili ri shpreh dhe ri konfirmon vullnetin e pal kundur për integrimin evropian, është një e mirë që i shkon edhe majorancës. Vetë fjalë gjithmonë për majorancën që kanë larkpamësi, kanë vizion, jo dritë shkurtra dhe që punojnë mbi emocionet e ditës kryeministit apo interesat e tija. Dhe ashtu si kurse kryetarja kuvendit citoi, me dhe me konferencë e kryetarëve nuk e pranoi sepse formalisht nuk ishte në rregull. Patë mundësi për të ndaj me ju këtë gjithë, t'ja shpjegojmë dhe konferencës kryetarëve, sepse njeriu kur do të fshihet mbas gjën e madhe, do të fshihet mbas gishtit, bëhet më pak se qesharak. E do të gjoni edhe më mbrapa, i do vazhdojnë të bëjnë qesharak. E do thonë që fjala, aty ishte vënë fjala urgjent. Edhe kjo fjala urgjent, në aprish një pjesën formale të paraqitjes mocionit. Jo, din shumë mirë ata që lexuan se ka për tyre që kanë ardhur më vonë se sa ne në parlament. Edhe fjala urgjent për të qaruar teleshikuesit që na ndjekin ishte shënuar me gërma të mëdha për dhënë të kuptoj. Ka urgjencë kjo punë. Qershori është aty te pragu derës. Na duhet patjetër që të ta bëjmë këtë gjë të debat në kohën e dur. Jo ta bëjmë debatin si rezolucën e Srebrenicës që nuk ta bëjmë tani, po ta bëjmë pas sa muajsh. Këto janë truke të një provincializmi politik të padëgjuar dhe qesharak. Mund të vazhdoni ta mbroni këtë gjë. Mund të vazhdoni ta mbroni këtë bullollik, edhe mbasi të flasun. Ajo që nuk lëvizë është kjo, që kjo deklaratë shumë e rëndë është bërë në mes të Brukselit me qëllim. Për të dhënë të kuptoj gjithve dhe për të krijuar alibin, për të vazhduar atë ndryshim kursi që ka filluar, sepse që ditën që ne këtu refuzuam amendamenti për dalje nga Ballkani i Hapur, në raport me një shumë të ngushtë me një vend si Serbia, e cila u shpreh hapur e qartë kundra sanksioneve ndaj Rusisë. Pra dhe në momentin më delikat ku bota është ndarë më qartë se kur në njëherë një jetë në këto 50-60 vjetë të fundit, kjo majorancë zgjodhi pikisht anën e errët. Sigurisht jo vetë, nuk ka personalitet kjo majorancë bëj vetë, po me urdhë të kryeministrit. Sot, nevoja për ta bërë këtë debat urgjen, i ishte, e them dhe njërë tjetër, as pak në të mirë të opozitës. Fare, kjo ishte vetëm me vetëm në të mirë të kuvendit Shqipërisë, i cili është institucioni që formëson gjithë institucionet e këti vëndi, e për të dëshmuar atyre që janë vendimarësit e mëdhenjë të këti proces, se nuk jemi ne, që dojë të regojmë Europës se si në ndryshojmë kursin e si lëvizim kursin edhe me zi po presin të dëgjojnë të cili është kursi ynë, se kanë e njojnë shumë mirë kursi Shqipëria, dhe se cila është Shqipëria, e vërtet, është ajo e asaj rezolutës se miratuar 19 maj, ku skani është i pamshishëm dhe të regon shumë qartë që problemet janë theluar, janë rënduar dhe kanë dalë nga kontroli qëllimisht nga qeveria, në gjitha aspektet e veta. Po dita është e gjatë dhe ne do kemi mundësi ta diskutojmë këtë gjë, dhe sigurisht edhe në qofë se, me sa duke do ndodhë, ta mohoni këtë mocion, pa tjetër a i do tjetë temë diskutimi, e gjithë diskutimeve tonë, debateve tonë, dhe asnjë truk për të fshehur masa dënglave procedurale të paqëna, edhe sisura nuk mund të ndalë këtë gjë. Unë, sinqerisht, edhe njëherë, në emër të të mirës madhe, për të reguar se ku jemi në raport ne, që ne nuk jemi me pro-sankcioneve, pro-Balkanit hapur, e keni edhe në rezolut që nuk mbështetet nga Europa, apo për çdo lloj negativiteti, debati do t'i bënte mirë për të shëruar të tëra këto gafa të tmerrshme që rëndojnë mbi Shqipërinë. Prandaj mos e refuzoni, mos u trëmni ta bëni këtë debat dhe mos u fshihni mbas gishtit me dëngja procedurale.